është identifikuar emri personi që ekzekutua me armë nga policia gjatë shkëmbimit të zjarit pas super grabitis së 10 milionerove djenë aeroportin e Rinasit. A i qua të Admir Murataj, fillimisht identitetit ju zbulua nga mediat greke, nërsa konfirmohet më pas edhe nga autoritetet shqiptare. A i ka qenë organizatori grabitis brënda perimetet të sigurisë aeroportit, nërsa u vrat 2 km lërgë Rinasit në momentin e ratisis. Grabici që u vrat Murataj gjatë operacionit kriminal të ndërmarë ishte vendosër në kok një mask silikoni, që të mos identifikohi duku shfaqër si të latsë. Ajo duke duke drejtuar operacionin e grabitës e 10 milionerëve në avionin në aeroportin e Rinasit. Organizatori që mbeti vdekur kishtë me vetën në momentin e grabitjes një armë tip kalashtikov, tre kërëra me fishek, një granatë si dhe tritol. Admir Murate ka që njëriju që në ikën Sipër ka bërë rezistensë më armë dhe policisë e cilë e ishte vën nga pasë. Ndërkohë që er grabit si qëllonte, antarët e tjerë kanë zbritur thasët me para nga makina dhe kanë ndarë çantat duke u larguar më pas. Por shoku i tyre që ka qenë organizatori, ka vjuar të rezistojë me armë, duke tentuar të, të majë larg efektivet të policisë, por është qelluar me një plumb në kokë dhe ka mbetur i vdekur në vend trupi u identifikua pas e ekspertizës, pas i me vete nuk ishte asë dokument. Murate rezulton të në kërkim nga autoritetet shqiptare edhe për tre grabitit të tjere të blindave, por dhe nga drejtsia greke për grabitje, vrasje dhe plagosje, pas i sharatisur nga burgu grek në 2013-ën, së bashku me 10 personat të tjerë. Admir Murate në vitin 2013 u aratis nga burgu Trikalës, nërsa kërkoj nga dresia vendit fqinj për disa agruza. Si pas dosis greke, Morata kishe përdor 15 emrat të ndryshëm, nërsa pas arrestimit, a i arritit të ratisej. Por pas arratisës nga burgu dhe njohje me dashkupën, a i kreo grabitje spektakulare të blindave me parare 2015 dhe 2017 në rinës. Nërko që antartë e tjerë të grupit u arrestuan dhe u denuan, Morata e ja rriti që e vetëm të shpeton të burgut, por do të organizon të grabitin e radhës më të madhen që ka ndodhër ndonjë herë në, her në Shqipëri, duke marrë 10 milion euro.